Komisioni konstatoi se deri na fatin e përcaktuar nga konferenca e kryetarëve për zhvillimin e raundit të dytë, asnjë kandidaturë për president të Republikës së Shqipërisë nuk është depozituar në kuvend. Ishte kjo deklarata e kryetares së Komisionit të Ligjeve Vasilika Hysi duke konsideruar të ezahuruar edhe raundin e dytë për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta në përfundim të seancës parlamentare bëri të ditur se raundi i tretë do të zhvillohet të entën e javës ardhshme në orën 15, kohën e cilësoj të mjaftueshme për të dialoguar me opozitën. Shpresojmë që është i kohë mjaftueshme edhe për të mundësuar një dialog të mundshëm me opozitën, edhe për çështjen e zgjedhjes presidentit, po kuptohet edhe për të tekaluar çështjen e gjithë klimës për zhvillimin e zgjedhjeve të ardhshme. Dhe nuk duam të paragjykojmë mënyrën e reagimit apo të reflektimit të opozitës. Shpresojmë që edhe opozita dëshiron që vendi të ketë një president që vjen përmes bashkëpunimit dhe konsensit. Kërkesa drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shtyrjen e afatit për regjistrimin e partive dhe koalicioneve zgjedhore, Meta tha se jep mundësi Partisë Demokratike dhe partive të tjera opozitare të bëhen pjesë e garës elektorale. Çështja kryesore besoj është dhënies një mundësie në kohë të Partisë Demokratike dhe partive opozitare që nuk janë regjistruar as si subjekte politike për të marrë pjesë në këtë proces zgjedhor, pra për të regjistruar edhe si subjekte, po edhe si koalicion. Kreu i Kuvendit u shpreh kundër zgjedhjeve të parakoshme, duke cilësuar atë si një variant jo konstruktiv.